Allahun Dhul Gjelale falenderojmë dhe vetëm prej ti ndim dhe falje të mirë fillt kërkojmë. E falenderojmë Zotin Dhul Gjelale për çdo dhunti dhe mirësi që na i ka dhuru. E falenderojmë Zotin Dhul Gjelale për çdo të mirë që ne shijojmë, shohim, prekim, ja dim emnin apo nuk ja dim emnin. E falenderojmë Zotin Gjeleshanu për këtë udhëzim të mbarë që na i ka dhuru. E falenderojmë Allahun Dhul Gjelal për këtë jetë dhe për këtë mundësi për ta jetu, për ta shiju dhe për ta kërku këtë botë dhe botën tjetër. Për shëndetjet selamet qofshin për Muhammed Mustafan sallallahu aleyhi vesellem. Të nderuar vëllëzër dhe ju motra, jemi në gjumane e parë pas muaj të bekum Ramazan, pas një muaj plot angazhime, pas një muajit për plot dhunti, pas një muajit për plot mirësi që Zoti Dhul Gjelal na dhuroi neve, familjarëve ton dhe xhamatit dhe njerëzve në përgjithësi. Ja erdhëm në këtë ditë feste, në këtë ditë bajrami, për t'i vjel, për t'i kor, për t'i marr bereqetin, shpërblimet e të madhit Allah Gjeleshanuhu e Gjele Gjelalu. Ramazani ishte një shkoll, ishte një kurs për neve që rezultatet e tina do të shifën në këto ditët e para të bajramit dhe këto muaj që po hym. Të dashurit e mi, lutëm që kjo fest tjetë dëshmija më e lartë se shoqëria jonë e dënë të mirën. Kjo është njëra nga duat, nga mesajët dhe nga vizioni jonë që e shofim shoqërin tonë se është një shoqëri e mirë dhe ka hajrë në të dhe është në rrugën e mbarë. Qof kjo fest rruga më fisnike që nga populli jonë do të dalin udhëheqës të drejt, të ditur dhe të sinqert në amanetin dhe pasurin e popullit të tyre. Është një dua e dytë që ne e bëjmë pikërisht në këtë ditë feste, që i madhi Allah Gjeleshanuhu e Gjeleshaluhu, më na i dhonë mbarësin fisnike, besnike, të çdo njëri që ka ndonjë përgjegjësi në vetveten e vet, ndaj vetës, ndaj familjes, ndaj lagjës, fshatit, qytetit, shkollës, xhamis, ministrisë, komunës, organizatave ndryshme, çdo njani që ka një përgjegjësi diçkafit, që Zoti Dhul Gjelal me ja dhon udhëzimin e mbar dhe atë amanet që e ka marr, atë pasuri që e ka në menaxhim dhe ato mundësi që i ka, leti zbret tek populli dhe t'u aletoj jetën atyre. Kjo është një dua e fitër bajramit. Qof kjo fest lutja më e madhe që Zotit të sjell fetar, udhëz fetar, mësus dhe intelektual të dëjnët, të cilët e udhëzojnë popullin drejt krenaris, drejt dinitetit, drejt punës dhe drejt arsimit. Është një mesazh urimi i ditëve të bajramit që Zoti Dhul Gjelal me ju dhonë dhe më na sjell fetar të mirë, hoxhallar të mirë, mësus të mirë, që edhe janë intelektual dhe të dejt, të përgaditur për me udhëheq popullin drejt të mirës, drejt punës, perspektivës, dinitetit e arsimit. Neve na duhen njerëz të këtill, që këtë popull të shumë përvujtur me pa dhe me nxjerr në pa, në si popujt më të mirë,
ashtu qysh jemi kanë bazë më të lashtë, më krenar, më fisnik dhe besnik, me nxjerr edhe në pa përmes qytetërimit, kulturës, nivelit intelektual që me qenë populli më prioritar i këtij rruzullit toksor. Qof kjo fest thirrje më e lartë për pasanikët e vendit tonë, të cilët duhet të jenë mbështetës të së mirës. Pasanikët e tonë duhet me ditë ku me shpenzu pasurinë. A shpenzohet pasuria e tyre në promovimin e vlerave apo në degradimin e vlerave? A harxhohet pasuria e tyre në ngritjen intelektuale apo në ignorancë? A harxhohet pasuria e tyre në ndërtim dhe infrastrukturë dhe pamje të mirë me i dhonë një shik këtij vendit apo për ta shëmtu këtë vend? A japin pasuri për të reklamu gjërat më të mira, më pozitive që i ka ky popull, apo po shkon pasunia e të pasurve në reklama për degradimin e rinies, për prishjen shpirtit të tyre, emocioneve të tyre, dhe të njëjtën kohë paraqitja e një fotografie që këtu nuk ka perspektivë? Ku është duke shku pasunia e këtyre të pasërve? Letë jetë pasuria tyre mbështetës për arsimin, mbështetës për edukimin, mbështetës për punën dhe mbështetës për zhvillimin e këtij vendit tonë. Ashtorimi më i mirë është inkurajimi. Është inkurajimi më i mirë që edhe përmes këtyre ditëve feste, gëzimi dhe lumturie, më a bërë këtyre pasanikëve që pasurinë e tyre ta orientojnë nga e mbara dhe nga perspektiva. E pesta me radhë nga duat, qoftë kjo fest bekimi më i madh i Zotit, që i madhi Allah t'i falë mëkatarët, t'i falë dhe t'i udhëzoj të humburit, që t'i shërej të sëmuarit, të padrejtit t'i drejtoj, dhe poplin ton t'a ruaj nga çdo e ligë. Këto janë 4-5 duat që dashta me ndonë fillim për të mirën e këti vendit. Se ky popull, këta individ, kjo shoqëri, ky nënqill, këta fetar meritojnë lutjet tona më të mira, që përmes lutjeve të jetë edhe një vetëdijsim, e përmes vetëdijsimit të jetë një udhëzim i mbar për ta, që këtë popull ta dojnë. Dhe me një lule nuk qel pranvera, ama fillan pranvera. Nuk guxon me thonë dikush unë jam vet edhe nuk muj me ndryshu. Vallahi historinë globale e kanë ndryshu individet, historinë e shtetit e kanë ndryshu një individ, historinë e popujve e ka ndryshu një individ për sëmbari. Për sëmbari, potenciali jo na shumë i madh dhe na kemi mundësi, do thot me paraqit fotografin më të mirë të këti vendi dhe të këti populli dhe të këti ummeti. Të dashurit e mi vëllezër dhe ju motra, agjerimet tona lutëm që t'jenë të pranuara. Namazet tona lutëm që t'jenë të lartësuara. Mangësi tona qofshin të plotësuara. Shpërblimet tona qofshin të shumë fishuara. Kja është më e mira. Nuk ka gjë më të bukur se Zoti më nai pranu agjerimin, më nai lartësu namazin, më nai plotësu mangësit dhe më nai shumë fishu shpërblimet. Nuk ka gjë më të bukur dhe më të mirë. Dashurit e mi vëllezër dhe ju motra, me një trup më të shëndetshëm
dhe me një mendje më të qetë ka qenë hyrja ju në këtë Ramazan, udhtimi dhe rrugtimi ju në Ramazan, dhe njëjta është po edhe pas Ramazanit. Me një zemër të ndjeshme, kemi hy në Ramazan, kemi rrugtu në për Ramazan, dhe shpresojmë të rrugtojmë edhe tër vitin. Me një shpirë të bardhë, kemi hy në Ramazan, kemi rrugtu në për Ramazan, dhe shpresojmë se do të vazhdojmë me shpirt bardhësi tër vitin dhe tër jetën. Me një vendosshmëri të palukundur drejt Zotit, kemi hy në Ramazan, kemi rrugtu në për Ramazan, dhe jemi dalë dhe do të vazhdojmë jo vetëm tër vitin, po tër jetën të palëkundur ndaj besimit ton, ndaj vlerave tona familjare, ndaj vlerave tona kombëtare dhe njerëzore. Të dashurit e mi, mos mendo se kemi ardhë në këtë botë për të fitu grada dhe pozita. Kush vjen në këtë botë për të fitu grada dhe pozita, mundet edhe t'i arri mirë, po askush mos t'i kultivoj, mos t'i nderoj, mos t'i respektoj. Ne kemi arë në këtë botë për të thonë, bile për të thonë një herë, bile për të thonë një herë, a, në një a, për ta kujtu Zotin fëshiplot, për ta kujtu profetin Muhammed a.s., për ta kujtu mesajin hynur, për ta kujtu të mirën për këtë botë, dhe për ta kujtu të mirën për botën tjetër. Qoftë edhe me një a, i lumi Allah, të falenderoj që na ke kriju, që na ke udhëzu, që na mban jetë, që na furnizon, ah, i lumi Allah, qofsh mi fal, para ti e kemi me dal, para madhnis tone, që jemi të bindur, se kemë na i vlerësu punët e tona, dhe të njëjtën ko, kemë më na i mirë kuptu dhe fal, gabimet dhe të metat e tona, ah, i lumi Allah, e Zatën kur do dalim para madhnis e Zotit, do të shohmi vepra tona që janë shumë të ngritura, shumë të larta. Dhe Zoti ka më na thonën, a i di kur? Kur një dit nga thellësia zemrës, ke thonë, ah, për Zotin. Qoftë edhe një frymorrje, me dashamirësi për Zotin. Ne esër kemi me pa të ngritur, të lartë, të shpërblym. Dhe kemi me qenë, mirë njës edhe atë moment për Zotin, si kur që ndoshta dhe kemi me thonë, ah, po pak pas në bo, për të madhin Allah Gjeleshan u e Gjele Gjelal u, sa isha në dynja. Të doshurit e mi, ulemaja na japi një këshil shumë madhore, kras këtyre këshilave të shumëta që o paraqetën për këtë ditë feste, në thujnë, ej, pas gënjeshtrës së parë, të gjitha të vërtetat janë të dyshimta. Pas gënjeshtrës së dytë, të gjitha dyshimet janë të vërteta. Mos harroni, mos harroni. Një gënjeshtër, gjitha të vërtetat ishte në për skanerin e dyshimit. Pas një tradhtije, pas një nërskomze, pas një dashaketsije, të gjitha të vërtetat ishte në për skanerin e dyshimit. E pas gënjeshtrës së dytë, të gjitha dyshimet, të gjitha dyshimet janë të vërteta. Janë të vërteta. Sepse, mos harroni,
peshqit mashtrohen me atë karemin që e vendos me aty në grep. Peshqit mashtrohen që shto? Dhe njerëzit mashtrohen me betime. Një pa njerëzit, si ti thush, valla bilat Allah, ajtë besa. Ndoshta njeri atë të gënyu, mirë po thët pasha babën, pasha nonën, të besa njeri, aty si të thonë të vërtejtën, pasha fmine, pasha këtë, pasha djelën e pasha hanën, kur t'ja nisin disa do thët të u betuën, trishtojnë me betimet e tyre, që këto betime janë të ndaluara, dhe ti besan. Mirë po dashurit e mi, mos harën po thët ulemaja, se peshqit mashtrohen me atë karimin që vendoset në grep. Dhe njerëzit mashtrohen për mes betimeve. Bile ulemaja na këshilojnë shumë, ata që betohen, fort edhe mos mju besu. Se një njeri cili thët, vallahi, billahi, tallahi, u kryma puna, kja është beja me madhe, nuk ka nevoj më mi bëhë beje, asë thmin, asë këta, a ke po, disko, thot, pasha zotën e pasha zotën e pasha zotën, kjo hishë nuk i besan. Thot, asë më për më besana? Ju, hade më thirë huqë telefonin, a ke koronin, po, be ma koronin se kësë atë më besu. O burë, zotën e ma i ma se koronin. Kur thush pasha zotën, mbaraj, është fjala fundit, është fjala e fundit, ma. Mirë, po kë betimin nuk e ka të sinqert. Dhe betimi tina ka nevoj për betim të ri. Dhe masa do thot nuk i besojnë. Për këtë dashurit e mi, shumë kujdes e 1 milion herë kujdes. Gënjeshtra. Dashurit e mi, morali dhe vlera islamit, ato janë çështje. Të kemi moralin e atyre muslimanëve të parë, të kemi shpirtin dhe zemrën e tyre. Muslimanët e parë kanë pas moral, po jo i moral që është rujtë mos më po syni njeriut, po moralin që mos më po syni Zotit, e synit Zotit askush nuk mundët me ikë, dhe ata janë konë të mbrojtur dhe të rujtur. Moralin i pjesës njerëzve sëd është mos të mshojnë syte njerëzve, për Zotin nuk i shkon, mendja nuk i shkon. Mos të mshe gruja, mos të mshe baba, mos të mshe nana, mos të mshe shoku, mos të mshe kolegu, mos të mshe aj. Bile pi banjë që ta se kënë bre këta shok, të thujnë nështa nuk bante, nuk kanë shky kështu. O, doshurit e mi, moralin e të parve tanë ta kemi, që nuk ju ka frigu synit të njerëzve, po ju ka mungu, ju ka frigu synit të Rabbul Aleminit. Ta kemi shpirtin e tyre dhe zemrën e bardhë të tyre, sepse vërtet ata e kanë pas të pastërt. Të dashurit e mi, nuk qëndron çështja çfar vendosim në kokë. Sa është gjatësia rrobave dhe ngjyrave? Keni pa një pjesë bukur e madhe është, a kë, mashallah, shallën e ka në krye, Allahi me rezervë, Allahi kë është me kolorë, ju lutëm, me rezervë, Allahi kë u kanë atje u kanë këtu, e ju lutëm me rezervë, me rezervë, sepse në moment që ti i ke besu të jashtëmës, në moment që ti e marrësh një goditje nga ai, kemi ja urrejt edhe të mbrenshmën edhe të jashtëmën gjdo kujt. Kështu që gjithmonë të jesh nga ai që me rezervi merë do thot njerëzit. Nuk që ndronë qështja në koka që ka bartin, bile edhe në parlamentin evropian, kur hynja ja deputetja me mbules, unë ngretën kam duke ofendue, duke protestu, mirë pa i krye kuvendari atje, e tha një fjalë shumë të madhe, tha na nuk gjykojmë
çka kon mbi kok. Na gjykojmë çka kon kok. Vallai disa bartin mbi kokë, mbi supët e tyre, rroba nga më të ndryshme. Mirë po këto, plot mlef, i natu, rrejtje, dashaketësi, tradhti, nërskomza, e gjëra do të thot nga më të ngjajshmët. Kjo është gabim i madh. Kjo është gabim do të thot i madh. Për këtë, çështja është çfarë kemi brenda kokave dhe çfarë, apo me çfarë mirën kokat tona dhe zemrat e tona. Besani që nga njëherë na shohim njerëz të veshmbathur mirë, ndoshta edhe me pozita të larta, ndoshta edhe kemi përshtypje se janë intelektual, mirë, po kur qëndrojsh 15 minuta me ta, e kupton se ata janë pafije peshe, pafije krenarie dhe digniteti, pafije shpirti dhe zemre. Ata janë njerëz që mendojnë vesh pej kërthizës deri te gjojt, as gjoma shumë nuk shohin ata. Për këtë doshurit e mi, çështja është çka kemi në kokë dhe me çka mirën kokat e tona. Besoni nga njëherë, qysh kemi gjithë punë edhe ne si imama, kemi do thot punë me masën, me njerëz, Allah, kur ta posh intelektuale burë, a? Kravatën e ka 500 euro e ka. Mirë po, për 50 santin nuk lejon mu zgjeru rruga, që është rruga publike. Aja është pengesa kryesore. Bile që ata ku ta shoka një herë të fol për atë dhetarizëm. Hej, zoti madh, aj si lejo të hoqëse. Aj për 50 santin na i ka bloku komplet rrugën 10 kilometra. Ky flet në piedestal tash për vlera e, për antivlera e, për gjëra do thot në gjajshme. O burë, e, një logje imi të hjek për i tina, për kanalizim që nuk ka lejuën me shkuën aty pare në për rrugën, apo në për arat e tina. Kanalizimi hem një metër në toka, dy, Allah për de, se sa. Kur ta fol, kur ta ndëgjësh këta, të moj të renë, e të nga të regu për legjë, e të nga të regu për vlera, pa i valoj, Hazreti Omeri, dhejke, një shkop të mirë, e më t'ja bo shpinën, ma but se barë, ku nga bo mu si kalëzën i atina, sa ju mgën mu e shpesh mgën. Për këtë doshurit e mi vlëzër dhe ju mutëra, arti i bashkjetesës me të tjerët, e ka përmbledhur Zotin e tri fjallë. Artin e bashkjetesës me të tjerët. Zoti e ka përmbledh me tri fjallë. E para, ndaj këtyve, që na obliguhemi me pas bashkjetese, i kemi kojshi, i kemi kolegë, mujna mi pasën, tregoni butësin ndaj tyre. Arti ma i mirë i thirrjes, butësia. E dyta, urdhnoni për veprat mira. Të gjithë, në profesionin, misionin, kondin tanë, urdhna për veprat mira. E treta, shmangu një satë muni njerëzve të paditur dhe ignorancës. Sa ma shumë dhe ma shpesh me qëndru me njerëz intelektual, me njerëz të nivelit, me njerëz që vlerësojnë. Besoni që intelektual nuk janë vetëm ata që i kanë hangër librat, se disa i kanë ngëron librat. A morë, e shtatë si lezoj, si kuptojnë heq. Heq nuk i kuptojnë, a? Rini me ata që ndoshta printe tonë, nuk kanë pas dy ditë shkollë. Pasha, zotin e lumë, këta janë për konferenca për shtëpë me majtën, a? Për në tregu për jetën, për kërkesat e jetës, a? Për të mirat e vetës, familjes, për punë, për angazhim, për dashamirësi, janë këta dhe dëmi mi morën, do thotë shembul, shmangu ju një njerëzve ignorant, a i mund të ketë diplomë universitare, po diplomën e kërkesave të jetës, të arsyës, të udhëzimit, të rrugës drejt, nuk e ka. A? Nuk e ka. Bile njëherë kam udhëtu me autobus, dikon dy ditë. Kam udhëtu me një intelektual shumë të madhë tonin. Unë isha të shku për studime. Besani që unë u knaqa se a ishte me pozitë dhe me emën,
dhe unë e prita këshilla nga më të mira nga ai, më ka dëshpru shumë. E pastaj njëri më ka rehabilitu. Tha mas me ndohu se krejt këta që janë në për universitete, në për dikon, janë edhe dashamirës. Nuk janë, do thot kështu. Për këta ka thonë Zoti, për atë mësusin, për atë mësusin, ka thonë shpërblimi mësusit dhe i prindit është kështu. Po cili mësus? A i mësus që të shiqan me syndin prindëror. Kjo e ko shpërblimin? Kjo mundet me pas një ditar, kjo mundet me pas një indeksa aty, mundet me pas sa ndush. A mo ko qef kikirek mu kon veçone, tjertë krejta në alfabeta mu po, a i mi pas në dorë. Besoni janisi të më folë, ko kështë djali mirë, i ri, shfridzoj jetën, hajtë se ko vatë, a, krejtë kë muhabet, shumë i nivellit tëllët. Për këtë doshurit e mi, rreni me njerës nivellit, edhe nëse nuk kanë diploma universitare. Thëtë Zotit Gjellëshan, u e Gjellë Gjellalu hu në Kur'an, trego butësi, urdhëra vepra të mira, dhe shmangu nga të paditurit. Ky ajet kuranor na jep vlerën më të madhe neve, dashurit e mi. Që na me ngrit nivelin dhe me ditë se me ka po qëndrojmë. Të bë të qenurit fetar nuk je gjëna. Të qenurit fetar nuk guxon ti mos me u përzime njerëzit. Të qenurit fetar ti duhesh më socializu me njerëz, ti je punëtor, ti je intelektual, ti je njeri që mbron vlera, promovan vlera, besoni tjerëve ju mungojnë këtë gjëra. Një fetar i cili distancohet nga jeta publike, nuk e don Zoti, dashurit e mi. Zoti e don një fetar i mençëm, i guximshëm dhe veprimtar. Një fetar që nuk është i guximshëm dhe që nuk është veprimtar, atë fetar nuk e vlerëson edhe Zoti ati i qofshëm i falë. Për këtë dashurit e mi, agjerimi ishte forma e përkashme. Devotshmëria mbetët thelbi i përjetëshëm. Me agjerim një forme përkashme, një mujore. Devotshmëria është thelbi i përjetëshëm. Dhe on dhe ti, pas Ramazani, do të dalim edhe me këtë këshillë. Mos i jep një rëndësi të madhe formës së ritualeve. Se duke i dhënë në rëndësi të madhe formës së ritualeve, ka ra fetarizmi, ka ra edukimi, ka ra zhvillimi. Forma është vetëm një tregus e vetëdijesimit si përfaqësor mbi mesazhin e islamit, sepse kjo fe ka një lidhje të pandar midis urdhërit të ndërtimit dhe jetës dhe besimit të dinitetshëm. Shumë është me rëndësi. Feja ka një lidhje të pandar mes adhurimit, e ndërtimit, të jetës dhe besimit të dinitetit. Një feje cila nuk na lidh për mes adhurimit me ndërtimin e jetës. O, dashurit e mi, ndërtën e jetën, shijën e jetën, veshnu mas bukuri, regulloni shpijat matë mira, regulloni infrastrukturën matë mirë, bëhoni më të pastërtit, më të mirët, pse na, sidomos na Kosova, me thonë ato musliman që janë në Afrika, po në Uganda, po në Somalia, po ku janë dikon, që ditë mi fort, ama, që tu, Kosovën tonë, mi amor Gjermanijës, mi amor lakmi, për gjelbrem, s'na kohije, valoj, na e kena reliefin më të mirë se Gjermant, mi amor lakmi na Zvicrës, se ka gjelbreme, droj dekorative, pyje të mira, valoj s'na ka hije, se na i kemi matë mirët. Na i kemi matë mirën. Hajde të kujdesemi për to,
Hajde, që shemojmë tavolinën e bukës, zote, në urnojmë qëto, që shemojmë tavolinën e bukës, ta mbojmë ambientin. Na imi besimtor më të mirë. Bile, i kam do, qam ju thonë aty, inspektor, vinte unë e shpesh falën me sigurie këto i kam, bile një dit i kam thonë, gjami të hi, ty zote s'ta prana namazin. Ty s'ta prana. Arsia, krejt be pyllin, krejt malin e ka prej. Ky mendon që janë shtë inspektor, për na i dim këto sene. Olloj, kitë komandantave ju qojnë drun. E krejt atyve shka marrin, e shka kanë dobi prej tyve, i fumiratin me drun. Oja kanë shkat rubre malin. Oja ku maru shpijen një jetimit që atje dikon komund shtërpsës. O, 8 mujdet e ka denu këtë jetimin me një kali që nuk ka kerë. Pa i qënë zhak drut, 8 mujdet në burg e ka shti 17 vjeqarin. 8 mujdet. Kure kum po të inë gjami, kum thonë, valla bila talla, ty zotis ta prana namazin. Dhenë, unë s'jam edhe këme prish malin, s'jam kundra, s'jam pra. A më maspari ju ka ndosht edhe do të mi denu, ata që me kamiona e shkatrojnë malin. Jetimin e shkret, 8 muj dit e ka denu. O valoj vesh ato lëte asoj nanë beso derdhin për 8 muj. Nuk e keni brej dena. Hajde ta rujmë. Se kjo është e juna. Kjo është islami. O Zot na fal, na udhëzo. Elhamdulillahi Rabbil Alamin.